Shqipëria dhe shqiptarët i përkasin një kombi e një shteti, të dëgjuar në botë për qytetrimin e lashtë e për historinë e tyre të re. Shqipëria është Republikë Popullore Socialiste. Si përfaqja 28.728 kilometra katror, popullësia 3 milion banor, ndahet në 26 njësi administrativo toksore të quajtura rrethe. Shteti shqiptare shtrihet në pjesën perëndimore të gadishullit të Ballkanit. Në veri e Verilindje kufizohet me Jugosllavinë, në jug e Juglindje me Greqinë, perëndimin e jug perëndimin e lagin dy detet të Mesdheut, deti Adriatik dhe deti Jon. Tirana, kryeqyteti i Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, është qyteti më i madh e qendra administrative e vendit me një popullsi rreth 216.000 banorë. Qendra e Tiranës prethë sheshin Skënderbej e qarkojnë ndërtimet më të rëndësishme të aktivitetit social-kulturor të vendit. Ky është Muzeu Historik Kombëtar, institucioni më i rëndësishëm muzeal në Shqipëri. Vizitorët njihen me historinë e popullit shqiptar. E jetës njerëzore në territorin e Shqipërisë së sotme i takojnë paleolitit të mesëm. Historikisht, shqiptarët janë nga popujt më të vjetër të gadishullit të Ballkanit, zbresin drejt për së drejti nga ilirët dhe janë autokton në territorin e tyre. Ata janë pasardhës të ilirëve dhe gjuha shqipe është bije ilirishtes. Në historinë e mesjetës, ilirët shfaqen me një emër të ri, me emrin Albanoj. Por, le të dalim nga kufit e mureve të muzeut e të udhëtojmë në për Shqipërinë e re dhe të lashtë. Kruja është një nga qytetet e Shqipërisë. Krahët e qytetit vinë si një vazhdim i natyrshëm i kalas kryelart e Hirënd. Mbi kreshtën shkëmbore të kalasë, Muzeu Kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Kruja e Skënderbeu, heroi kombëtar i popullit shqiptar, ngrihen si simboli i qendresës, i trimërisë, i lirisë. Me Skënderbeun, udhëheqës e komandant, populli shqiptar krijoi në shekullin e 15 atë epopë historike që për nga rëndësia i kaloi kufit kombëtar. Shqipëria dhe shqiptarët për 25 vjet rresht u bën buroje pathyeshme, i dhan vendit lirin dhe peguan ushtrit e perandorisë osmane, fuqisë më të madhe të kohës, të dilin në brigjet e Adriatikut, të idheshin përtej në kufijtë e Italisë e të vinin në rrezik, siç thot Karl Marxi, fatet e qytetërimit evropian në përgjithësi. Figura e Skënderbeut troqi gjatë shekujve vëmendjen e historianëve, të burrave të shtetit, të njerëzve të artit dhe të fantazisë krijuese të popujve. Një literaturë e gjerë, shumë gjuhëshe, u botua dhe vazhdon të botohet në të katër anët e botës.
Lufta nacional shlirimtare 1939 1944 është më heroikja dhe më e përgjakshmja në historinë e popullit shqiptar. Në territorin prej 28.000 kilometra katrore, ku banonin 1 milion vet, u gozhduan 15 divizione italiane e gjermane e shkeli këmba e 700.000 ushtarve fashist. Jashtë luftimit, u nxorën rreth 70.000 armiq të vrarë, të plagosur e robër. Në krahasim me popullsinë, Shqipëria ishte një nga vendet e para për humbje. Me çlirimin e plotë të vendit, për herë të parë në historinë e vet, populli shqiptar fitoi lirinë dhe pavarësinë vërtet kombëtare. Le të ndjekim bregdetin shqiptar. Brigjet e këtij vendi lagen prej deteve të njohura si djepe të lindjes e të zhvillimit të qytetërimit evropian. Durrësi, qyteti bregdetar shqiptar, ka mbijetuar në këtë qytetërim si një nga qendrat ekonomike e skelat më të mëdha të Adriatikut lindor. Sot, Durrësi është një port i rëndësishëm ndërkombëtar. Shqipëria bën tregti me më shumë se 50 vende të Evropës, të Azisë, të Afrikës e të Amerikës Latine. Eksportohen artikuj industriale bujësor, por vendin e parezën mineralet, kromi, hekurnikeli, bakri, bitumi. Në eksportin e kromit, Shqipëria sot ze vendin e dytë në botë. Shqipëria mban mardhënje diplomatike me 105 vendet të botës. Durrësi është një qytet antik, belarësia i ka dhënë vlerat e një qyteti turistik. Veprat e artit e të arkitekturës sillin deri në ditët tona imazhin e madhështinë e Dyrahut 3000 vjeçar. Cilësira të ralla, për të cilat kanë shfaqur interes burrat e mëdhenj të botës në çdo kohë. Dramaturgu genial William Shakespeare në veprën e tij Komedia e keqkuptimeve e cilësonte qytetin Epidamn, Durrësin, një qytet të rëndësishëm detar të pelgut Adriatiko mesëdhetarën. Ky është amfiteatri i Dyrahut antik, i njohur si më i madhi e më i rëndësishmi në Ballkan. Vlerat ndërtimore krahasohen me monumentet e kësaj periudhe të Pompejit e të Kapuas në Itali. Shkallarja, dikur e veshur me pllaka të bardha, merrte 15 deri 20.000 spektatorë, ndërsa në arenë zhvilloheshin luftimet e gladiatorëve. Një sport i lashtë e dëshmie zhvillimit të sporteve në botën e qytetëruar ilire. Shqipëria është vendi i lulëzimit të sporteve, vazhdimi i një traditë të lashtë e interpretuar në sportet e kohës. I gjithë brezi i ri në Shqipëri merret me sport. Lëvizjen masive fizkulturore sportive të një viti përfshihen mbi 500.000 vet. Luhet futbolli, voleybolli, basketbolli, atletika e gjimnastika. Është turistik jo vetëm për lashtësinë e tij. Si vend bregdetar është i vizitueshëm, i pëlqyeshëm, është një vend i bukur. Plazhi i Durrësit është plazhi kombëtar më i madh në Shqipëri. Gjatësia afro 4 kilometra. Rëra e imët, gjerësia e përdorshme 150 deri 180 metra e veçanërisht rritja graduale e thellësisë së ujit janë mjaft të përshtatshme për banja. Këtu vinë për të pushuar edhe mijëra turistë të huaj nga Gjermania, Austria, Italia, Franca, vendet skandinave,